Mes shëveris dhe pushtetit vendor në Shkodër, këto 5 vitet e fundit, marrëdhëniet e krijuara i kanë gjarë atyre të zonave të konfliktit. Akuzat dhe kundrakuzat kanë qënë kryefjallë, thuajse çdo dalje të Edi Ramës dhe Voltan Ademit, kur flitej për këtë qytet dhe investimet apo vëmendjen e qeverisë qendrore. Por pas zgjedhjeve të 25 prillit, misionin për të ndryshuar klimën e tensionuar, duket se e ka marrë mbi supe deputeti i re Dona Bilali. Kjo e fundit ka zhvilluar një takim me kryebashkiaken Voltan Ademi për më shumë se 60 minuta. Në dalje për mediat, ajo zbardhi detaje nga fokusi diskutimeve me qytetarën e parë të Shkodrës. Që në prezentimin tim në Shkodër, kam dashë që Shkodra të shifet jo ma majtas djathas, por me frymën e bashkëpunimit për atë që intereson qytetarit shërbime ma të mira, pavarësisht që se merr nga qeverisja qendrore apo nga bashkia. I kërkova zonjës Ademi një takim zyrtar për të prezantu, për më diskutu për punë të mira që mundën më bë për Shkodrën. Mundën me thanë që ishte një takim shumë pozitiv me zonjën Ademi dhe nën kryetar të bashkisë Shkodër dhe kam shumë shpresë që ky është vetëm i pari i shumë takimeve të përbashkëta konsultuese që do të kemi për me bë gjëra të cilat sjellin transformim dhe përmirësim të jetëve të qytetarëve të Shkodrës. Hodhëm vetëm piketa, po besoj që do të jeni të informuar që për çdo projekt konkret që do të ketë bashkëpunimin e të dy palëve, do t'ju vëmë patjetër në ndjeni. Bilali është e gatshme të jetë ajo uralilëse mes pushtetit vendor dhe qeverisë, gjithmonë në të mirë të qytetit, siç shprehet vetë e zgjedhura socialiste. Menoj dhe shpresoj dhe do të bëj patjetër maksimalisht pjesën time që kjo gjë me i taku të shkuarës edhe dalim bashkarisht vetëm duke promovu gjëra të cilët Shkodrën e rankojnë gjithmonë më lart në rang Shqipërisë, por edhe më shumë. Unë nuk mundem me fol në emër të kryeministrit, po ajo që mundem me thënë është qeveria dhe vetë kryeministri e ka për zemër Shkodrën dhe këtë katërvjeçar ne do të tregojmë dhe unë vetë e marr për si për pa ma kërkuar për më bë urlidhse midis bashkisë dhe qeverisë. Gjatë fushatës elektorale, vetë kryeministri Edi Rama e pranoi se me Shkodrën nuk është punuar sa dhe si duhet, duke premtuar që asnjë tjetër këtë mandat të tretë qeverisës.